Kur nuk kam mundësi të dal, shkojmë të dy dhe rrim në balkonin e shtëpisë vjetër dhe shohim rrugën, njerëzit që vjen e vijnë, natën që detyron të ndizen dritat në për shtëpire. Tokë të dy me njëri tjetrin, flasim për ata njerëz. Ja, unë blodhe në shtëpit e tyre, unë des drita dhe atje, pra, u këthyen njerëzit nga puna. Tash ata pahan bukë ose ledzojnë, fëmijët mësojnë, të veglit po flenë dhe shojnë andrat bukur. Mëngjesi i ri mbi atë dhe. Dushme, idealet e larta, dashuria e pakufi për popullin, për partin, e mbaj njëriun kurdoher të ri, kurdoher të gjallë e aktiv, kurdoher në kryet të detyrës. Dita e punës gjithmonë fillon me popull. Tek çdo letër është njeriu, me mendimet, shqetësimet e hallet e tij. Tek të gjithë është e duhet të jetë partia. Ska fushë të jetës e të veprimtarisë, ska çështje të brendshme ndërkombëtare që të mos preokupoj mendjen dhe vullnetin e udhëheqësit të partisë të popullit. Zhvillimi ekonomik e kulturor i vendit, hartimi i planeve të shtetit, forcimi i mbrojtjes së të dheut, kërkojnë punë të thellë, sistematike e shkencore, dije të gjithanshme, vullnet të patundur në punë, mendje të kthjellët, dorë të sigurt.
ka punë më të bukur se puna e partisë. Ajo është shkencë, ajo është artë, ajo është e gjithanshme dhe e pafundë. Ajo ka të bëjë me të sotmen dhe të ardhmen e socializmit. Pulsi i saj është pulsi i jetës së vendit. Kongrese e plenjume, në mbledhjet e byros politike të sekretariatit, në takimet e përditshme me njerëzit, përcaktohet e përpunohet via e partis, e sotmja dhe ardhmja e socializmit. Ta forcojmë e ta mbrojmë pareshtur partin, tjetë ajo gjithmonë në komandë, në çdo fushë të jetës, të ekonomisë e të kulturës, të shkencës e të mbrojtjes, ta mbajmë për herë të pastër si zgjuar e të re, si që janë të reja idealet e saj, si që është vazhdimisht liria të dheu, si që janë vazhdimisht të reja mendjet e zemrat e njerëzve tanë. Ky është sekreti rini sonë për hershme i revolucionit tonë në marshim. Sur me agresione dhe komplote kundër lirisë së popujve, ka nevojë për vigjilencë, ka nevojë për heroizmin dhe shpirtin e qendresës. Jeta është luftë, dhe kur kjo luftë fitohet, jeta bëhet e bukur dhe e begatshme. Kur mbrohet me luftë, ajo nuk errësohet kurrë dhe meriton të jetohet. Ky është një mësim i madh i historisë sonë. Ky është gjithashtu besimi im i patundur që ka mbrojtur tekun partia me ideologjinë e saj, marksizëm-leninizmi, që më ka ngulitur populli im, të cilëve u kam shërbyer e do t'u shërbej pa kursyer asgjë gjatë gjithë jetës sime.